Varsågod. Smörjer med nätun. Sundurum. Buca camițită. Ora njoa. Që kjo është njoa di shka më duke. U knoqeve, vallohi, lëmbardhe dhe ti. Rezeve dilit, ju ke këthy. E dona. Just a second, sa vrei hoxha. Sa fune qartat të dona. Po, erdhë me cigone. Ma, a ki ti se ma trosha. Që, e ka ma gjithë. Gjithë ka trosha. Qa plate pas ka kjo për cigone. Jo, e fune qime me rëtë. Qa ti s'pa për cigone, hes? Pa shtriti mura une. Ama në shkri, qa të vezi poli. Kujdes komën, kujdes të të tërë. Musafera, përshë përkëm në omi banëri një. Që tash? Ka një ku apërën, që da ka një kafe? Që du ma shkrepsën të është? Së dhe kërën në hoqë e kështë? Së më në shkrepsën? E duën, du ma shkrepsën? A në që një kafe që tash? E, apo banë në shumë pak? Në këtë palku këtë. Apo shumë pak? Po zënë një mirë paska.